pronarë të mëdhej kanë hallë pagat e zjarëfikësve. Pronarë të mëdhej të qindra hektarëve thojnë mi arrit një 5% zjarëfikësit. Që çfarë situatë? Qysh me besu këtë situatën? A kuptoni? Pra ata të cilët janë tamam si sistemin feudal. Mos i para gjykon motivet, kryeministër. Tamam si sistemin feudal, beglere agalor, këshyrin argatët e shërptorët një aurit pak rogën. Po këta janë lëtë krokodili, bre. Prandaj, këta pranartë mdhej tokave, që kanë halin për pagat e shërbyzve civil, nuk janë të sinqert e nuk janë asë serios. E konkretisht, me që mu dha propozimi që ministrat e mi t'i qoj të keku që të mërdhihen, unë e kom një kundër propozim. Deputeti Haradinaj, le t'i këthen shtet ata 200 hektar pja epim 7.000. Si thoni, le t'ja këthen shtetit 200 hektar edhe na pja epim 7.000. Kur ti, kur po do mufqe, sa her që po do mufqe, prej pazosishti, po të ramushi ke ble 200 hektar to, po është e vërtet, zotëni Kurti, me ligjet Kosovës, në kohë të KB-s, e kom shfridzu një drejt ligjore, që i kam ujtë edhe shteta si huj, dhe e kom ri ble, mos e haroni këto ju lutëm, e kom ri ble, tokën e bavës tem dhe të katunit tem dhe është në Glogjan.